Kenny. Jo, universitetet do të cilin disa, disa struktura akademike do të cilin stafi akademik. Deri tani kanë pas një zë, sigurisht më të kufizuar edhe studentet, edhe administrata, me qenë se strukturat akademike kishin edhe funksione shumë ekzekutive disa. E në këte kuptim mund të preke edhe administrata, edhe studentet, dhe kishin një zë, dhe një pjesë të votës që merë të pjesë të zgjedhjet për të qita organet të zgjedhjet. Ndërsa tani, stafet akademike zgjidhen brënda për brënda vetës, por stafet akademike në qitë vendimarin e tyre do t'jenë të menagjuar dhe nga menagjerët. Do më thënë, do ketë menagjer departamenti, kancelar departamente tjerë tjerë. Me fjalë tjera, po të marrësh numrin e departamenteve që janë dhe strukturat ku do ketë menaxher, shkojnë rreth 400 menaxher do të punësohen. Për të menaxhuar një staf akademik rreth 600-700 veta. Me fjalë tjera do jemi stafet akademik më të lumtura në botë, sepse çdo dy pedagog do ta keni menaxher që i ndihmon, i uson dhe merr vendime për ta. Kjo është pak a shumë çka propozohet në strukturimin e ri, në këtë kuptim akademikët do votojnë për të zgjedhurit e vet, por këta të zgjedhurit do i menaxhojë menaxheri që mund të vinë nga profesionet kryesisht ekonomist, jurist dhe përfaqësues të biznesit. E ata pastaj do të vendosin se cili studim vlen e cili studim nuk vlen për të bërë në këtë shoqëri dhe cili pastaj revist vlen e cila nuk vlen dhe do bëjnë rankimin e revistave, të artikuj shkencor, të universiteteve, e mbi këte do të merën pastaj edhe buxhetet e kështu me radhë. Do anë të jetë një menaxhim për hir të menaxhimit në fakt, që është shumë e vështirë ta menaxhoj vetë vetën dhe në një farë kuptimi ne po kthehemi në atë universitet që kemi pas, ku akademikët nuk vendos, po vendosin përfaqësues të partisë, të shtetit, gros politike, e të këtë rast edhe të biznesit. Do anë është element i ri që shtot, por liria akademikve edhe roli akademikve për jetën akademike do tjetë, si që ka qenë atërejt centralizuar, tani do tjetë i menagjuar, do më thonë, është paka shumë njëta që, ose si shkru në Aleksandr Kocani, si që kishtë atërejt shdo institucion dhe shdo organizat edhe sekretarin e partiz, ose brigadat partizan e komisarin, tani shdo struktur akademike do të ketë një dërguar që është menagjeri. Shtu që është një këthimi komisarve, si të thush, të shtetit dhe të biznesit dhe të tregut në institucionin akademik. Ne menduam se ja vlen për të përmendur aspektet tila draftit se qartësojnë edhe një sër çështjesh që janë shtruar më parë të tryezat që kemi organizuar të Fakultetit Shkencave Sociale, ku është diskutuar edhe ideja kulluar e universitetit, edhe raporti që ka historikisht universiteti me shoqërinë, edhe raporti që duhet ketë universiteti me shoqërinë. Edhe një prej çështjeve që mund të qartësohen përmes një propozimi tillë që jep drafti, është që ja vlen për të ushtruar për diskutim është se ekskluziviteti kujt është universiteti. Është ekskluziviteti shtetit, është ekskluziviteti tregut, është apo është ekskluziviteti universitarëve, i atyre që e themelojnë ato si tur studiuesve, studentëve dhe pedagogëve. Edhe po prapë me këtë pyetje vjen edhe pyetja tjetër se po vendimarrja në universitet, ekskluziviteti kujt është? Është vendimarrja si thuash për universitetin, është ekskluziviteti shtetit, i tregut apo është ekskluziviteti universitarëve? Edhe një pyetje që ja vlen për ta qartësuar raportin e universitetit me shoqërinë, një aspekt që jo shumë është diskutuar, se është thënë se historikisht universiteti, për shembull Universiteti i Tiranës para vitit 90, ka qenë një lloj instrumenti i themeluar nga si thuash Partia Shtet, edhe një lloj instrumenti për i prodhimin ideologjik të atij shteti, si thuash planeve 5-vjeçare ekonomike, planeve të asaj ekonomie, po ashtu edhe ideologjisë edhe propagandës të atij sistemi. Tani pyetja që shtrohet është se ama po nga ana tjetër, çfarë raporti duhet ketë universiteti me shtetin? Si tu është në qofë se ekskluziviteti shtetit, të me të nratë parë është ekskluziviteti kujt është
universiteti, edhe pastaj çfarë raporti duhet ketë universiteti me shtetin. Për shembull, këtu vlen ndoshta për të bërë një ndarje tjetër, edhe për ta qartësuar më shumë si pyetje se mund duket shumë abstrakte. Ma ka ndonjë ndarje mes autonomisë dhe pavarësisë, për shembull financiare të universitetit publik, që është institucion shtetëror, apo vlen për të bërë një ndarje këtu apo jo? Termi pavarësi është disa herë aty dhe thuhet që do ta zëvendësoj autonominë. Termi pavarësi është futur këtu për treguar që qeveria do ta shesë universitetin dhe pastaj s'ka punë më me të. Është i pavarur prej tij. Sepse është normal që një mall që e shet blerësit nuk mund t'i kërkosh më asnjë llogari për të. Në qoftë se një fshatar i shet lopën tjetrit e i ka marrë parat, nuk mund të shkoj të kërkoj ati si po e trajto lopën. Sepse aja ka dhanë parat dhe bëj qartë du shtime paratën, bëj qartë duha me lopën. Në këte kuptim duan të parësojnë universitetin nga shteti dhe shëqyja dhe t'i thonë tani, thuj qafën, bëj qartë duash. E, në këte, në qoftë se kjo është ajo që ka janë duke thonë, atër më mirë të ishte autonomia se sa pavarësia. Momenti i dytë i pavarësisë është që e pavarëson nga qeveria, të manë që është si përfaqësuesi, si thush i shoqërisë, i qedhur etj. Dhe e varëson nga tregu. Kështu që nuk është si sigurohet universitetit pavarësi, por kjo prandaj thash është larje e durerve të qeverisë nga misioni shoqëror që ka për të arsimuar popullsinë. Dhe duke ta shërtlue e duar, të thot tani vihu në varsitën në një sistemi tjetër të shëshërisë që është në sistemi ekonomik. Sëpse ata që flasin e termat e sistemi, di që një sistemi komplet shëshërë përbët nga sistemi kulturo, në sistemet që është kultura, ekonomia, politika, arsimi e tjetër. Arsimi i universitetit është në sistem, në sistemet që ka shëshëria, dhe ose do tjetë në ndimin dhe mbështetjen e sistemit politik, nën sistemin politik, ose do tjetë nën varësinë e nën sistemit që quhet treg. Këta tani thonë që do të heqim në dorë nga universiteti, ato e në fondacione, letë varën nga tregu, zotësit e tyre për të manëvruar në treg, ne nuk kemi më punë me universitetin. Në këte kuptim, atëherë më mirë të ishte autonomia që kishte deri tani që shteti, administrata, menaxherët e tjera të marrin funksionin e mbështetjes së kësaj të mirë publike dhe, si thonë plakat më thaft goja, unë ju kësha thonë këtyre që duhet nda administrata nga akademia dhe administrata tjetë në ndim të akademikve, sepse na kërkon administratat, bëjmë llogaritë, gjejmë bileta dhe materialet kur shkojmë për konferenca dhe unë nuk i di asnjë prej atyre. Financa mund t'i di dhe unë kisha idenë që këto puni merë administrata dhe i bënë. Ata e kanë marrë idenë dhe kanë thënë, akademikët do jenë në shërbim të administratës, të menaxherëve dhe ata do vendosin të. Kështu që mës mirë është mos flasim në gjë, se do na e marrën e pastaj, thonë e kanë pranu idenë thonë dhe e bëjnë të kundër të. Kjo ishte pak a shumë ideja e pavarësisë që thotë ta për ta kaluar nga varësia që ngarko pastaj me përgjithësi qeverin në varësi në tregut ku ajo të laj duart nga misioni që ka që shëshia ka ngarkuar për arsimim dhe sidomos rilindasit. Momenti tjetër i varësisë është që këta thotë është të shprehimisht janë institucionet të pavarura nga qeveria agjensit që ka krijuar. Por këto varen nga shteti. Dhe unë nuk e marvesh tani që janë të pavarën nga qeveria, po financon nga shteti, japin logari shtetit e tje. Tani kush është shteti këtu? Se nuk kanë thënë asgjë. Mund tjetë ndoshta ideja që këto do të qidhen nga kuvendi popullor, parlamenti. Ndoshta nga gjykata, ndoshta nga presidenti, ndoshta nga media si pushteti 4. Por qeveria thot unë jo, shteti po. Janë në varësi të shtetit, po jo të pavarën nga qeveria, dhe janë në varësi të tregut, por që do t'i rezistojnë tregut në qofë si rezistojnë. Jo është prani mishmash që vërtet nuk e mërvesh asë në njërisë që ka.
janë duke thonë. E merret vetë shumë mirë se çka janë duke thonë, po janë përpjekur ta fshehin atë që po thonë. Domthonë që ne bëni çfarë doni këtu në çafë. Kështu që porosia është thyn çafën në universitetet publike. Sa gjejnë vetë. Unë thotë kemë atë bëjmë ato. Unë do të marr një model abstrakt se si duhet funksiononin gjëra për të treguar pastaj se kujt duhet i përkisë universiteti. Marrim modelin e liberalizmit klasik, atyre që flasin për kontratë shoqërore, politike, marrëveshje politike. Që është edhe brenda ideologjisë së sotme, në shkojmë shumë në radikalitetin antisistemor. Atëherë i bie që të ketë disa subjekte. Subjekti kryesor dhe themelues është populli. Biles populli edhe vetë themelohet përmes kontratës shoqërore. Populli themelon shtetin, shteti i lëndor le temi në njërë përfaqësuese që ofroj modelet caktuara zhvillimore, por njëkohësisht populli nuk ka besim tek shteti. Shteti mund të abuzoj me besimin. Që populli ka nevojë për institucione të pavarura nga shteti në kuptimin e vendimarjes, por jo të pavarura në kuptimin që duhet t'ja shesin veten, si thua, ofruesit më të mirë. Dhe ky duhet të ishte roli i universitetit. Pra, universitetet nuk financohen nga shteti. Sigur, universitetet financohen nga populli. Shteti është thjesht ndërmjetësi, ai që i merr parat nga populli dhe i çon tek universiteti. Përse i duhet universiteti popullit? Jo vetëm për të arsimuar. Jo vetëm për të dhënë edukim, po mbi gjithaj duhet si pol autonom nga qeveria. Që thot, i duhet një hapësirë kritike, formuluese alternativash. Po që ta ketë këtë, që ta ketë pra autonomin nga qeveria në vendimarrje, universiteti duhet ketë, si thua, pavarësi nga tregu. Logjika e tregut në, si thua, gjetjen e burimeve nuk duhet ta përfshi, sepse përndryshe universiteti që duhet nxjerrë bukën e vet, nuk është më një universitet që ka rol kritik në shoqëri, nuk është më një universitet që shërben si një lloj qenroje i popullit nga qeveria, por është një universitet që shërben si qenroje i tregut, ëh, që i sulet popullit. Në këtë kuptim. Kështu që një universitet autonom nuk është një universitet që nuk ka para publike, është një universitet që i ka të sigurta para publike. Dhe nuk ja jep qeveria. Qeveria mund të jetë ndërmjetësi. Ndërmjetësi nga populli dhe universiteti, po vetëm kaq. Ajo çfarë po ndodh tani më është kjo, që qeveria heq një pjesë të financimit. I thot universiteti shndrohu në SHPK, pra shndrohu në shoqëri tregtare, në agjenci tregtare, gjej fondet ku duash, provo akademikisht në atë mënyrë që produkti yt të blihet në treg. Por në qoftë se produkti yt akademik nuk blihet në treg, a mundet që universiteti të ndërmarë aktivitetet tjera ekonomike për të mbuluar fostot? Reforma jo nuk e thot, për duke se le derën e hapur. Le t'ju marr një shembull. Shkojnë në universitet privat, aty që është mban universitetit, fakultetit të shkencave sociale. Do gjeni një mega poster. Tani se mbaj mend, a kompani celulare, a pije energjike ku do të shkojnë. Dhe kjo është një mënyrë se si një universitet me logjik private nxjerr postot e vet. Duhet ta bëj kësi soi edhe universiteti publik. Hapësira e tij shndrohet një hapësirë reklamash, pse jo? Për të mbetur në këmbë. Po ku shkoi studimi këtu? Marrin produktin akademik. Ata thonë, prodhoni në mënyrë tillë që produktet tuaj të shiten. Po cilat produkte shiten? Se tregu nuk ka nevojë për të gjitha produktet e universitetit. Ka nevojë vetëm për ato produkte që shërbejnë atij dhe riprodhojnë sundimin e tij. Le të marrim rastin e departamentit tonë, departamenti shkencave politike. Brenda shkencave politike mund të ketë disa nëndarje fusha studimi. Jo të gjitha janë një lloj të preferueshme për tregu. Cilat do të ishte ajo, si thua, nëndarje brenda shkencës politike që do ishte krejtësisht e preferueshme për tregu? Sondazhistët. Kurse si ata që do merrem një lloj teorie politike, një lloj filozofie politike, jo sondazhistët. Që thot, e vetëm mënyrë për të mbijetuar është që të bie fjalë departamenti i shkencave politike të specializohen gjithë në bërje sondazhesh për tregun. Të jenë funksionar partive politike, vjen zgjedhje, departamenti bën mbledhje. Partia A na ofroi kaq para për një sondazh, o burra, partia B na ofroi kaq para për një sondazh, ashtu do bëjmë gjithë. Të gjithë ne duhet specializohemi në këtë punë sepse këtë kërkon tregu. Kujt i duhet? Do tregut nuk i duhen ata që e kritikojnë atë. Ashtu si kundër shteti nuk i duhet ata që e kritikojnë atë. Që tregu dhe shteti nuk ka nevojë bie fjala për ata që kanë një qasje më refleksive ndaj, më reflektive le të themi ndaj objektit të studimit. Marrin rastin e Britanisë së Madhe, dhënësit e, thosh, parashtruesit e reformës. Ka thonë, ky është modeli anglosakson. A thua se gjithë akademizmi dhe shoqërit anglosaksone janë të një mendje?
modeli anglosakson është i imponuar në një pjesë mbi pjesën tjetër. Debatet sot në SBA, në Britaninë e Madhe, mbi mënyrën se si strukturohen ato universitete, janë jashtëzakonisht të mëdha. Shumica dërmuese e studentëve janë kundër tyre. Shumica e konsiderueshme akademikëve janë kundër tyre. Kush janë pro tyre? Shteti dhe biznesmenët. Të fortët pra. Atëherë universiteti duhet i përshtatet logjikës forcës, sipas autorëve tanë. Dhe jo le të themi të ketë qasje kritike që kërkon pikërisht të emancipoj veten nga forca edhe nga le të themi nga sundimi i forcës. Kujt duhet i përkas universiteti? Sigurisht komunitetit, studiuesve, ku futen detyrimisht pedagogë dhe student. Universiteti sot është formalisht mënyra si organizohet universiteti publik, është formalisht demokratik, është realist gjysëm apo treçerek feudal. Çështja është se si ta demokratizoni këtë universitet. Si ta bëni më të hapur. Jo ndaj problemeve shoqërisë, jo ndaj presionit shoqërisë, po ndaj mënyrës se si mund të komunikojmë me shoqërinë. Dhe reforma në vend bëj këtë. Le të themi reforma e demokratizon edhe më tepër universitetin. E ia heq atë komunitetit studiuesve dhe studentëve dhe vendos le të themi në një burokraci universitare, tregtare dhe detyrimisht një lloj modelimi sipas tregut. Funde krye e kthen universitetin e një agjenci tregtare. Edhe në treg nuk ka rëndësi, si thuash, sa vetë bien dakord. Në treg ka rëndësi kush ka para me vete. Ndryshe në hapësirën nga hapësira politike, ku çdo qytetar pavarësisht sa e ka xhepin vlen një lloj, në parim faktën, në treg konsumatori varet nga sa të mbushur e ka xhepi. Dy konsumator të varfër dhe një pasur nuk vlen një lloj. Që dhe universitetet si agjenci tregtare, pastaj nuk do pyesin më për pedagoge dhe për student, po do pyesin për financues të tyre. Që një rast se është pjesëri shteti, atëre burokratët shtetëror do kenë zën vendimarjen e universitetit, një rast se janë biznesmenët, ata do kenë zën në vendimarjen universitare. Dhe universiteti do vend të hapet ndaj shoqërisë, që do thotë ndaj shumësisë së grupeve shoqërore, hapet ndaj dy institucioneve më të fuqishme dhe potencialisht më të rrezikshme për shoqërinë, që është shteti edhe oligarkia ekonomike. Ky është universiteti që duam ndërtoj. Për ne si student, kur e kemi lexuar draftin, ajo që është qetësuese kur e kalon këtë hapin që nuk është dokument nga anashkrimit akademik serioz mjaftueshëm për reformimin e një sistemi tërë në plane afatgjata, është se si flitet për universitetin si një lloj institucioni e ngrejine burokratike. Ajo që na shqetëson, ne do me thënë dokument që ta bëndë vështirë ta qosh dokumentin së lexuar i deri në fund, është fakti se ata që janë themelusit e universitetit, pra studiuesit, pedagogët edhe student, të vetmet momente ku figurojnë në tekst, edhe sidomos studentët, pra ndaj ose ndoshta këtë kemi vure ne se kemi lexuar nga perspektiva jonë, janë një, ose përmendet studenti si një lloj numri statistikor, për shembull problemet aktuale të universitetit thonë. Edhe ka kaq numër student në Shqipëri, duhet rritet numri, duhet ulet numri universiteteve, thotë se ka më shumë se duhet në rajon, kështu që figuron studentin në draft ose si një lloj problemi statistikor, ose figuron kur thuhet shprehje mirë se do rritet tarifa shkollore, do i afrohet kostos reale të studimit, çka do me thënë është problem vetë vete prapë, se për shemull po të shohësh koston reale të studimeve master në universitete publika, ajo është shumë afër, do me thënë tarifës që kanë edhe aktualisht studentët. Pa llogarit faktin që tarifa arritet vazhdimisht, aty thuhet që studentët për shemull në universitete publike nuk paguajnë do një shumë kush e di se çfarë, do me thënë, për studimet e tyre, kur tarifa arritet vazhdimisht. Element tjetër ku figuron studenti në draft po ashtu janë elementet kur thuhet studentët për shembull edhe administrata nuk duhet të kenë nga që vendi jonë është një demokraci në zhvillim, nuk duhet të kenë drejt votimi në instanca të caktuara, por vetëm aty kur merret vendim ekzekutiv për ta. A thua se universiteti, si thuash, hapësira nga studentit është diku njëra prej hapësirave ku si thuash lëviz universiteti edhe a thua se nuk është studenti edhe pedagogu si themeluesit edhe si marrëdhënia domosdoshme themeltare universitetit. Për të mos llogaritur që problemet reale që ka studenti, edhe këtu është problemi themelor se kur flitet për
cilësi dobët universiteti, duket termi cilësi si një lloj emërtimi abstrakt. Madje as statistikor, jo e harrohet se një cilësi e dobët e arsimit nënkupton një peshë ekzistenciale të jashtëzakonshme mbi trupin një studenti që është njëri. Edhe po ashtu mbi peshën ekonomike një familje caktuar që financon për vite me radhë studimin e një studenti, studimet e një studenti, edhe në fund nuk ka situash do një hapësirë të madhe për zhvillimin e vet si potencial individual ashtu edhe shoqëror pasi ta mbaroj studimet. Edhe një element i tillë në draft nuk shihet fare. Flitet situash për reformimin e universitetit për 10 vitet e ardhshme në një vend, edhe duket sikur studenti në universitet është i lloj footnote, përdoret dikun fund ose si problem statistikor ose për treguar ose është edhe një aspekt tjetër shumë interesant që vjen nga modeli anglosakson për kredi studentore thot. Se logjikën e një shumë mirë edhe ai që ka shkruar këtu kur thot unë mendoj se nën kuptohet që rritja afrimi i tarifës shkollimit me koston reale që edhe këtu ka probleme, do me thënë të thot vetë që do jetë domosdoshme futja kredi studentore si një komponent i rëndësishëm që ti mundësoj studenti financimin e studimeve tia. Për shembull, vete si Amerika, problemi i borxhit të kredive studentore, arrin e kalon edhe borxhin e kartave të kreditit, që kartat e kreditit janë borxhi që përdor një individ në Amerikë në konsumimin e vetë përditshëm, që është një eksponent një ndër aspektet më si tu është themelore të ekonomisë amerikane, po nëse ato janë element tjerë. Ajo që na shqetëson ne si student kur e lexojmë draftin është se si mendohet për planet afatgjata në arsimin e lartë për 10 vite, edhe për shembull nuk flitet për studentin si trup e si jetë. Edhe këtu nuk flitet për situash në terma pejorativ, këtu duhet flitet në terma që para se të jemi student, jemi jetë një herë, do u flitet për kushtet e jetesës në universiteti. Që se do flite për reformimin e arsimit lartë edhe për perspektiven si tu ashtë 10 vjeqara apo më gjatë universitetit, do flite për konviktet edhe mensat për një student. Se nuk duhet që një student mendoj më shumë që të kurseje kur bëhet fjalë për të ushqyen jetën e tij të përditshme, por ama duhet mendote shumë mirë që ti investote shumë mirë në kohë, të energjive edhe të mendimit për të reflektuar edhe për studiu mbi materialin edhe për të forcuar marrëdhënien me pedagogun. Një aspekt i tillë nuk figuron fare në draft. Nuk flitet fare për investime si thuash në përmirësimin e jetës së studentëve. Edhe këtu ndoshta pedagogët kanë diçka për të thënë nga perspektiva e tyre. Nuk figuron fare, po mos thënë për ambientet për shembull akademike, kushtet e studimeve. Te grupi në Facebook do postohen edhe foto nga ky universitet që është edhe qendra universitare në Shqipëri, ku ka pamje ku realizohet mësimi që janë për të ardhur keq. Ku koha nuk het. Kur bankat kanë ngel aty edhe problemi është se rënojat si thua bën si puna fosileve, po nuk është se kanë jetë më shumë, po duken akoma më kesh me kalimin e viteve e nuk munden me qëndru bankat asë njëti nivel. Edhe problemet tjela nuk figurojnë fare në draft. E ajo që duam të shtrojmë ne është se një për studentin do ishte e domosdoshme që për një reformim serios të arsimit lartë do ishte e domosdoshme një fokus ti është qëndror tek studenti një si subjekti i cili studion e shko drejt mendimit akademik, liris mendimit edhe shkencës, po para se të shkoj kjo duhet të qonë kushtet themelore që ta ketë mundësin studenti si individ edhe si kategori të bajkët. Kjenë kushtet e nevojshme duhet të qonë kushtet e nevojshme jetësore për studenti që ta bëjt diska tjilë. Tani pytja e parashtrum këtë për të thënë që prap një aspekt i cili do duhet të fokusoj për kur bëhet fjalë për reformimin e arsimit nuk figuron në këtë draft që është dokumenti bazë. Po pytja që do të shtrojmë ne që në fillim është për ju si fillim pastaj duhet hapet për diskutim. Është se si duhet menduar organizimi i diskutimit për reformimin e arsimit lartë. Si tu është paka shumë u folë se si komisioni duhet kishte reaguar përderisa ishte komision që duhet përgatit të një lloj raportimi për gjendjen aktuale në universitet edhe jo direkt me dalë për sugjerime për ndërhyrje në sistem. Ama si duhet ishte të organizohet me subjekteve që themelojnë universitetin, si studentve dhe pedagogve, si duhet organizohet diskutimi edhe pastaj mundësisht edhe organizimi i mendimeve dhe i sugjerimeve për ndryshimin e arsimit lartë nga ato që themelojnë universitetin. Nuk e di, në terma është pyetje situash e përgjithshme, po nuk e di me sugjerimet caktuara që mund dalin. Unë nuk mund të jem konkret sot sepse duhet ta lë për
fazat të tjera edhe për përmbledhje mendimin, do shta edhe një diskutim më vetës, sepse tani jemi pothuajse me kohën të konsumuar edhe me mendimin të konsumuar. Prandaj mund të përmend vetëm se janë disa parime që janë krejt të përgjithshme. Në qoftë se do bëhet një ligj, ligji gjithmonë duhet pasur parasysh që të mos jetë fiksues i realitetit ashtu siç është, do ta përshkruaj dhe ta fiksoj në gjendjen që është, por nuk duhet jetë as tepër i larguar nga realiteti për cilin ai është ligj. Ajo që unë vë re këtu, në qoftë se ata i përmbahen çka kanë thënë dhe çka kanë bërë, është tepër i larguar nga realiteti dhe sikur të ishte i përkryer si ligj, është tepër i larguar. Është i larguar nga të gjitha realitetet. Domethënë, nuk mund të shkojë një model sado i suksesshëm, ta thëmë se është në Amerikë dhe në Angli, si tipike të modelit anglosakson, sa është më i gjerë dhe ka përvoja nga më të ndryshme, ta zonë Kanada është ndryshe, Australia ndryshe që kojnë pjesë në këtë botë. Por, këta kur flasin anglosakson, përmendin zakonisht Shtetet e Bashkuara dhe Anglinë, e ato janë realitete vërtet shumë largë realitetit tonë. Shumë në nuk kemi përvojën koloniale të Anglisë, më shekuj. Pas nuk kemi superfuqisë i Shtetet e Bashkuara. Në këtë kuptim gjithmonë kam propozuar që në sistemin tonë shkollor të mësohet anekdota e Andersenit për Bretkocën që deshit fryu të botë Sarnika dhe Pëlciti. Në qoftë se ne vërtet duam të bëjmë universitetin tonë Harvard, ndoshta do ishte mirë të heqim dorë nga ky qëllim pa e kritikuar Harvardin fare. Është i mrekullueshëm. E ndoshta nuk do ishte mirë t'ia vëmë vetës këtë qëllim. Po ashtu, ne nuk mund të bëhemi Angli që ka përthithur. E para njëherë nuk jemi mbretëri e bashkuar aq më pak. Jemi një kombi copëzuar. E dyta, se ne nuk kemi përthithur pasurinë të gjithë botës, sepse kemi pas koloninë tonë, t'i sjellim këtu dhe tani mund të bëjmë lojra tregu. Unë kur nuk kam për ta kuptuar nëse zhvillimi i vendeve që quhen të zhvilluara ka ardhur nga sistemi ekonomik i tregut përballë merkantilizmit edhe tjera, apo ka ardhur nga një burim shumë tjetër prej tregut që është ushtria. Këtë llogari nuk e kam bërë, por mbase më vonë do ta bëj, nëse këto vende ka zhvilluar se janë ekonomi tregu, apo i ka zhvilluar ushtria e cila sa herë tregu nuk funksionon, i vjen në ndihmë edhe i sjell burime, fuqi punëtore e tjera. Në farë kuptimi, ekonomia anglese është vështirë të shihet nëse është moderne apo ka akumuluar si mbreti i Spanisë që merr të thesar dhe i fustë në ardhmë. Këtë unë nuk e di dhe nuk do të ta thot, por vetëm kaq spaku që realiteti ynë është shumë larg atyre dhe pretendimi ynë për të bërë ashtu e shkput ligjin komplet nga realiteti se cilin ai do ta strukturojë. Momenti i dytë është se me çka thonë formulusit ky është i shkputur nga realiteti atyre vetë, i atyre vendeve. Sepse këta thonë që ky mënyrë financimi dhe konceptimi universitetit thotë sot në botë po fillon të humbasë sensi, të mos, sa po ka filluar atje. Dhe ne tani të parët duam t'ju ahedhim atyre, t'ju marrim stafetën dhe t'a bëjmë para atyre. Në qoftë sa ta po bëjnë një eksperiment dhe shoqëria e pasur që kanë mund t'ju lejoj të bëjnë eksperimentet pjesme të pastaj ta shtrim, ne duam bëhemi pa tjetër eksperimenti eksperimentit, kavjet e eksperimentit që fillojnë në botë, me shpresën ndoshta që në gardë e o kalojmë. Dhe pastaj do themi që ne kemi qenë gjithmonë pishtarë, flamurë, tje, se ne kemi pak një prirë popullore për të marrë rysh para kohë dhe për të nërtu shëqëri që ende janë si projekt ose teori e mirë.
thonë, kështu për shembull, u përpoqëm t'ia kalojmë ndërtimin e komunizmit gjitha vendeve, shpallëm të vetën, jemi pararoj, tani shpallim vetën se do jemi pararoj në eksperimentet që po bëjnë ata, e unë them se nuk ja dalim, më qështë se do isha krenar, dhe kjo më nëzit t'i farë krenarije që t'i përshim t'i projekti, por unë them që kësaj radhe mund t'kemi edhe virtytin e modestit, e modestis, e jo vetëm virtytin e krenarisë dhe të lavdis. Shtu që kjo është një projekt eksperimental për ata vetë. Pra ndaj është jashtë realiteti, të realitetit anglo-amerikan dhe të ashtë më tepër të realitetit shqiptar. Dhe në këte kuptim, pra nuk ka një parim elementar të ligjbërjes që duhet të prapri realitetit, por jo të shkputet komplet për i tyre. Kjo është paka shumë një parim spaku që të duhet ndjekur dhe që nuk është ndjekur, e parimet të tjera thashtë tani nuk do të thjatëm se si do të duhet strukturuar ndoshta një universitet dhe mbi gjitha një universitet shqiptar. Ndoshta më specifikisht mund të merre se si mund diskutohet për reformimin e arsimit mes pedagogëve, Arlindi mund ta vazhdoj mes pedagogëve dhe studentëve. Ah, ti mund të merresh. Thuash, ma edhe diskutimi duhet bëhet në dy linja, një si thua prapë te parimet, edhe dy pastaj duhet diskutohet edhe mënyra organizimit me studentëve e pedagogëve se si do duhet ta reformoni më arsimin në një kohë ku për shembull nuk ka sikur thash më parë në draft edhe në publik nuk shfaqet fare gjendja serioze edhe reale që kanë studentët, për shembull studentët në gjatë zhvillimit të studimeve të tyre në universitet. Edhe si do duhet diskutohet domethënë mes tyre dy kategorive për dalë si fillim realiteti e tamam sikur është. Në Shqipe, fjala reform, më as dash ta përdor dhe një herë tjetër, shkakton mornica, domethënë kur populli dëgjon fjalën reform, i hyn dritur. Reforma nën kupton riformim, pra një formë të vjetër, pa përshtatshme të japësh një formë të re. Në historinë shqiptare, të spaku të rinë 20 viteve të fundit, fjala reform nuk do thotë riformim, do thotë shformim. Fjala reform do thonë ngelesh pa punë, fjala reform do thotë ulet pagat, ulen pensionet, do të rriten tarifat, kështu që fjala reform është shformim, shformim. Pse është shformim? Dhe kjo ka të bëjë me aktorët që e nisin dhe e realizojnë reformën. Reforma e sotme, që është për universitetet, nuk i përfshin universitetet. Reforma e sotme që është në një kuptim më të gjerë, për shoqërinë apo për popullin, nuk e përfshin popullin. Mirë, populli nuk e përfshin dot se thosh populli shqiptar është tërësisht i çorganizuar. Vetëm forma organizimi janë partitë politike, që janë klientela. Por nuk përfshin as pedagogët, as studentët. Dhe pikërisht një reformë ose një shformim si ky, që nuk përfshin pedagogët dhe studentët, nuk e ka fare shqetësimin se çdo bëhet me tarifat e studentëve. Për të marrë një çik shkas nga kundera, këtë mund ta quajmë lehtësia e papërballueshme e ideologjisë. Dhe me lecin më të papërballueshme për të ideologjisë, autorët e reformës tonë thotë, kostot, ose tarifa studentore, duhet i afrohen kostot. Që praktikisht do thotë, në qopë se sot shteti, si pas tyre, për edhe kjo është e mistershme, se diçka thonë një herë, diçka thonë herën tjetër, brënda tjetë i tek. Sot thonë, shteti subvencionon 80% mesatarisht të tarifa studentore, studenti 20%. Me qëmë se këtu do hynë konkurent universitetet publike, private, e kështu vëta, atëri bie që kjo, si thua, ky shpenzim studentor punë është edhe tashmë publike, do të zvoglohet. Themi do bëhet 60 nga 80, që kjo nën kupton minimalisht që tarifa studentore do të dyfishohet. Tarifa studentore sot janë mjaft të larta. Janë mjaft të larta, dhe nuk janë vetëm tarifat e hapur, janë tarifat e fshehta. Sa është kosto i jetesës për një student? A mundet sot një student ta përballojë, si thua, koston e jetesës, tarifën e kështu me radhë pa marrë mbështetje familjare? Pa mundet gjitha familjet, si thua ashtu, kontribuojnë tek studentët. A u duhet studentët të punojnë sot? Mund duke nostalgjik, po mund kujtohet kur u futa në klasë parë, në fund viteve 80. Më thoshin ti ke vetëm një detyrë, thoshin, mëso. Edhe prapë unë vezi e bëja detyrë, thoshin. Kisha një lloj tensionit brendshëm. E tashmë ne po shkojmë përpara drejt një sistemi, le të themi. Ku studentit nuk i themi problemi yt më i madh është të mësosh. Jo, ti i themi problemi yt më i madh është djesh parat për të pas mundësinë për të mësuar. Tani edhe sikur të mos i duhen parat, hallet e tjera, sepse studenti nuk është vetëm student, është çënie shoqërore. Po hallet e tjera të shumë fishta e bëjnë, si thua, të ketë lloj rezistence ndaj të studiuarit e kështu me radhë. Jo më tani ti shtosh edhe një barr, thua, një barr të tillë.
pikërisht sepse reformimi nuk vjen nga subjektet që do e psojnë dhe duhet ta bënin ata, po vjen nga subjekte elitare, me interesa lidhura me njëra tjetrën, që është elita ekonomike dhe elita politike. Shikoni, kjo reform ka vite që propagandohet nga universitetet private, nga pronarët universiteteve private, që tentojnë qeverit njëra pas tjetrës t'i shkojnë për shtat kësaj, le themi këti presion. Kjo është një reform thjesht për të shërbir aty, le ta themi kështu brutalisht këtë. Megjithëse reforma fjalë sigurisht do ta fshekë, sepse i bie tjetë një korruptim i hapur, një çfarë lloj logjike publike. Unë them sakt pikërisht sepse reforma nuk vjen nga universitetet. Nuk vjen nga komuniteti, thjesht studentëve dhe pedagogëve. Reforma është plot me kontradikte, është plot me paradokse. Çfarë thon reformuesit tan? Thon që të garoj me shtetet e tjera, ne do ta duhet rrisim tarifat në rregull. Pra çdo student do të paguajë më shumë, 2 fish, 3 fish. Nga nga tjetër, thonë, ekonomi, që të konkurojmë tregun e punës me vendet e tjera, duhet ulim pagën minimale, duhet ulim pensionet, duhet rrisim moshën e dalurit pension, duhet ulim taksat. Tani, një person që do paguhet më pak në tregun e punës, do duhet paguaj më shumë për universitetin. Pra, për të konkuruar me gjithkënd, ne na duhet paguaj më shumë dhe të paguaj më pak. Ky është modeli që na paraqesin. Po sigurisht që komisioni ynë, le të themi, nuk merret me këtë. Nga ana tjetër, komisioni ynë duke siguri ka për zemër të varfrit. Dhe thot, e di si shumë thot, shteti do subvencionoj të varfrit. Po shtroj një pyetje, si është pragu i varfrisë? A është varfria ekstreme, që thot janë për shumë ata që marrin ndihmë ekonomike. Sikur shteti subvencionoj ata, shteti s'ka për subvencionuar askë. I varfrit Shqipërinë nuk e arrin sot dalin të shkojnë në universitet. Sepse s'ka para të bëj shkollën 8 vjeçare, s'ka para të mbaroj gjimnazin. Në rastin do e rris pragun e varfërisë, atëherë qeveria duhet të shtojë shpenzime, se do i dalë 70% e trupës studentore e varfër, që duhet ta garantojë atyre falas shkolle. Rrengu cili është këtu, që qeveria jonëve, komisioni do të dalë social, duke thënë ne do të subvencionojmë gjithë tarifën studentore për studentët e varfër. Po meqense të varfrit pastaj nuk futen dot në shkollë, ne nuk do financojmë askën. Ose thon, vetëm të varfrit që e meritojnë. Çështja është si ta bëjmë një të varfër ta meritojnë. Ta meritoj hyrjen në shkollë dhe jo ta marrim këtë varfrin heroik që 1000 ja del edhe temi ja ky është modeli edhe këtë qeveria do e subvencionoj. Kjo gjë ka ndodhur gjithmonë, kjo gjë ndodh edhe aktualisht me bursat dhe temi. Për të varfër. Nga ana tjetër, universiteti pa të varfër nuk është një fakt natyror, siç thon propozuesit e reformës tonë. Propozuesit e reformës tonë thon të varfrit paguajnë taksa, fëmijët e tyre nuk shkojnë dot shkollë, kjo gjë të varfrit paguajnë për tarifën e klasave të mesme. Kjo është simptoma një smundje shoqërore. Nuk është fakt që duhet marrë dhe si mirë qenë. Fakti që të varfrit sot nuk hynë shkollë, duhet ishte shqetësim për qeverinë. Si ta riorganizonte ekonominë një vëti që i varfrit ta përballonte, si të riorganizonte arsimin para universitar që i varfrit hynë në shkollë. Jo të thotë që, e di si është puna, i varfrit fundja fare nuk hynë shkollë, që pse duhet pagu i varfrit për ata cilët ja kanë mundësin të paguaj. Nga ana tjetër, ata thonë, universiteti ose arsimi universitar i shërben studentit, vetëm atij i cili, si thua, e merr dhe profesionalizohet. Po ky është një keq kuptim i rënd i vetë rolit të universitetit. Nëse universiteti ne e kemi shndruar në atë mënyrë, ku arsimi universitar i shërben vetëm atij që e merr, atëherë ky është problemi i vetë universitetit. Universiteti nuk prodhon vetëm profesionistë, universiteti prodhon qytetarë, universiteti prodhon le të themi dije kritike. Universiteti prodhon një komunitet njerëzish të emancipuar, që nuk i shërbejnë vetëm vetes, mbi gjitha i shërbejnë të tërës. Këta po na thonë që me që universiteti i shërbejnë vetëm ati që diplomohet, ai që diplomohet le ta paguaj me çmimin e tregut. Ky është problemi, nuk është fakti që shërbejnë si një lloj paradigme.